Problemi i përdorimit të gjuhës së sotme shqipe është i rëndësishëm dhe tepër aktual. Për vetë faktin se ka mos kujdesje të llojeve nga më të ndryshmet që e bëjnë gjuhën të humbasë vlerat dhe bukurinë e të shprehurit të saj. Pra, nga padia apo mosdashja, gjuha shqipe po merr goditje që kërkojnë ta bëjnë të papastër atë. Nga pakujdesia kanë ardhë prurje të tilla në gjuhën shqipe, aqësa kanë krijuar shqetësime të ndjeshme. Ne zhvilluam një bisedë pikërisht për gjuhën, me një punëtor të palodhur për ruajtjen dhe pastërtinë e saj, me dialektologun dhe studiuesin e problemeve të kulturës së gjuhës, sociolinguistikës dhe onomastikës shqiptare, profesor doktor Gjovalin Shkurtaj. Profesori i nderuar këto 20 vitet e fundit u është përkushtuar gati krejt problemeve dhe marrëdhënieve gjuhë-shoqëri, duke u përqendruar ndjeshëm në dukuri të etnografisë së të folurit të shqipes. Sot diskutohet shumë për ruajtjen dhe pastërtinë e gjuhës shqipe. Ju keni vite që merreni pikërisht me këtë problem, keni botimet tuaja, keni krijuar konceptin tuaj lidhur me këtë problem. Do deshëm të dinim nga ju, ju lutem, pak aktualitet në gjendje, pra është gjuha e sot me letrare shqipe. Sigurisht që po ta shohim vetëm në krahun që çfarë është bërë në gjuhë, çfarë është prurë nga pakujdesia, shqetësimi është shumë i madh. Po ta shikojmë në krahun e përgjithshëm që si çdo zhvillim ka edhe prurjet e veta, ka edhe ndikimet e veta, sigurisht që shoqëria shqiptare sot është më përpara se ka qenë dikur, dhe bashkë me zhvillimet e ndryshme, edhe gjuha shqipe ka ecë më përpara, është më mirë se ka qenë dikur. Por unë besoj jo për karakterin vetjak jo optimist, unë jam optimist për natyre, por them se nuk është tjetër përveç se ndikimi i huaj i pa kontroluar mirë, sepse ndikimet huaja ka pasur dhe do të ketë gjithmonë. Edhe sot, edhe nesër, do të trokasin, si thuash, në dyert të shqiptarëve, terma, fjalë, emërtime të cilat nuk i kemi pasur, me që nuk i kemi pasur, ndoshta nuk i krijojmë dot dhe do t'i pranojmë. Por problemi është këtu që në çdo sektor pune, jo vetëm në fushën e kulturës, në radhë parë të botimeve shkencore, të botimeve zyrtare, të shfaqjeve të ndryshme, ku harxhohen, ku shpenzohen edhe të holla, gjithmonë duhen shpenzuar edhe 2 lekë më shumë për të parë, a është mirë nga pikpamje drejtshkrimore ajo që po shkruajmë, a mund të thuhet edhe shqip ai emërtim që po e sjellim me kaq gëzim si emërtim të huaj. A mund të shkruhen shqip emrat e personaliteteve me të cilët ka të bëjë sot Shqipëria dhe shqiptarët në rrjedhën e këtij zhvillimi? Çdo ditë që bëhen zgjedhje të reja në një vend na shkakton dhimbje koke ne gjuhëtarëve këtu. Pse? Sepse nëse zgjidhet një që zëvendëson Obamën dhe quhet Donald Trump, ne do kemi probleme si do ta shkruajmë. U zgjodh kush? U zgjodh Donald Trumpi apo Donald Trump? I bëm një telegram urimi kujt? Donald Trump apo Donald Trumpit? Gjuha shqipe është nga gjuhët e pakta në botë që ka trajtin e shquar dhe të pashquar formale të emrave të përveçëm. Atëherë, u zgjodh në Amerikë në vend të kujt? Në vend të Obamës. Jo në vend të Obama. Në vend të Obamës u zgjodh, Amerika ka zgjedhur një president që quhet Donald Trump. Pra ata para pëlqyen zgjodhën cilin Donald Trumpin. E mora këtë shembull nga më thjeshtit, por që është edhe i përditshëm. Kemi bërë gabime me ok pikërisht në emrat e përveçëm të huajve. Gjuha shqipe e ka rregullën shumë të thjeshtë. Emrat e njerëzve dhe të vendeve që vinë nga bota jashme, pra emrat e huaj dhe fjalët e huaja, që hyjnë në gjuhën shqipe dhe nuk bëjmë dot pa i përmendur, nuk bëjmë dot pa to, do të hyjnë në gjuhën shqipe, por do të shkruhen sipas drejtshkrimit të gjuhës shqipe. Domethënë, ne do ta shkruajmë me alfabetin e gjuhës shqipe, edhe Margaret Thatcherin kur ishte kryetare e shtetit të Anglisë, dhe e shkruajmë me Thatcher dhe e shqiptojmë sipas drejtshkrimit tonë.
Në qovë se do të shkruhem si që shkruhet në gjuhën prej nga meren, si që, po, si që ka një prirje tani, ne këtu jemi në një medyshe shumë të madhe. Mund të shkruhem mirë si që janë nga pikpamja anagrafike në anglisht ose në gjuhë të tjera, por do të kemi probleme me shqiptimin. Shumë shqiptarë do të shqiptojnë nga bin. Ne kemi pas traditën që Shakespeare-in ta shkruajmë kështu siç e shqiptojmë Shakespeare, jo siç shkruhet në anglisht me C-C-C-E-A-X-P-R. Tani, ose Victor Hugo, ne kemi thënë Hugo, Hugo dhe e kemi zbatuar në atë mënyrë. Në qoftë se do të zbatojmë rregullat e drejtshkrimit, atëherë ndibëjmë ndim edhe shqiptimit. Njeriu shqiptari, kur e shet të shkruar, ka prirën për ta lexuar ashtu siç është shkruar. Bile edhe në libra tanë, kam theksuar, dikur kur erdhën për herë të parë makinet e tipit Peugeot, shumë veta i lexonin si pas tipit Renault, pra jo Renault, për Renault, se nuk dinin, edhe dhe, jo Peugeot, për Peugeot. Kjo periull tani ka kaluar, shqiptarët janë në lidhje me botën e jashtme, ka hyrë shumë e reja, shumë marka, shumë emra të huaj kanë hyrë, dhe sigurisht që kanë hyrë bashkë me emërtimin që kanë. Të themi se do t'i ndryshojmë të gjithë, do t'i shqiptarizojmë, është një donkishotizëm, pra. Ne nuk mund t'i kthejmë mbrapa të gjithë emrat e huaj, të gjithë fjalët e huaja me të cilët ndeshemi. Por do të bëjmë atë që është e mundshme. Dhe me sa duket, e mundshme është që në qofë se i shkruajmë si pas drejtshkrimit Shqipes, bëjmë punën më të mirë, se e lehtësojmë punën edhe folësve, gazetarëve, redaktorëve dhe njerëzve të thjeshtë. Në qofë se do t'i shkruajmë si që janë në drejtshkrimin e gjuhëve prej nga vim, atëre ne kemi bërë një punë shumë të mirë nga pikpamja anagrafike, kemi shkruar Michael Jacksonin, e kemi shkruar me M, I, C, H, L, Michael, pra si që shkruat në anglisht, veç se problemi është që disa dhe nuk do të dinë se si shqiptohet. Por, të paktën detyrimi është që në qovë se e shkruajmë si pas drejtshkrimit që kanë në gjuhën prej nga merën, në anglisht, në gjermanisht e tjerë, duhet të me një vizë mrapa të bëjmë lakimin, pra duke e vënë në trajtin në rrasin emrore, në qovë se është, po themi, Schröder, ka qenë një që vindë dikur, kancele Schröder, kush ishte, ishte Schröderi, pra dhe sigurisht që për ta shkruar në gjermanisht e kemi problem, sepse ajo Schröder është O me dy pika, me umlaut, që i thonë gjermanisht, ne nuk e kemi. Pra më mira ka qenë që ta shkruani me alfabetin e Shqipes Schröder, me që kemi edhe ën dhe shqiptimi është në regull, dhe mua më ka bërë përshtypje në ato vite, kur ishte këy në funksion që vinte në Shqipëri, e kishte punë Shqipëria me të, që e shkruani në gabim, o e shkruani në Schröder dhe e lezoni në Schröder, dhe e sigurisht, po ta këtë dëgjurë emrin e vetë, thotë pëse ma shqiptojnë nga bimë, se nuk jam Schröder, po jam Schröder, ose e kundërta, kur ja shkruem si pas drejtshkrimit të Shqipes, ai mund mos a kuptoj që po flitet për atë. E drejta do t'jetë kjo, ti shkruem emrat e huaj si që shkruhen në gjuhën prej nga merën, por ti vëm trajtat, maresat e lakimit, pra bler, bleri, blerin, e pritën blerin, e larguan blerin në kuptimin që ne ta zbatojmë edhe ruajtjen e gjuhës shqipe. Gjuha është pasqyra më e qartë e një kombëzie dhe e kulturës së saj. Ajo vazhdimisht duhet pasuruar me element të gurrave vetjake dhe duhet ruajtur e pastruar nga fjalët e huaja që vërshojnë drejt saj. Edhe me gjuhën shqipe, kështu ka ndodhur. Prej shekuish, para ardhësit tanë, kanë punuar në këtë fush që ta përsosin veprën e tyre. Shkencëtarve dhe gjuhëtarve të sotëm shqiptar, ju mbetet veç se ta çojnë për para dhe ta thellojnë rezultatin e tyre. Gjuha e shkrimit dhe e bisedës që ne e përdorim sot, i ka rënjët e veta në gjuhën popullore të përpunuar gjatë kohëve. Është mjaft i rëndësishëm Kongresi i Drejtë Shkrimit për Njësimin e Gjuhës Shqipe që u mbajt në Tiranë në vitin 1972. Ai përcaktoi rregullat e drejtë shkrimit të njësuar të gjuhës shqipe në të gjithë praktikën e shkrimeve dhe botuese në Shqipëri. Profesori Gjovalin Shkurtaj, duke vlerësuar punimet e atij kuvendi gjuhësor dhe rëndësinë e vendimeve që u morën për pastërtinë e gjuhës shqipe, thot: Kongresi i Drejtshkrimit i vitit 1972
vuri në jetë një porosit të madhe të gjithë kombit shqiptar. Ishte në vitin 1968 konsulta e Prishtinës që vendosi kur u botuan rregullat e drejtshkrimit në projekt për të diskutuar se mos ka ndonjë gjë që bëhet më mirë etj. Kosovarët që ndjenin thikën e Miloševićit më në fyt, u nxituan më një herë, jo nxituan, po e kapën si gjë ata. Çfarë të diskutojmë, shumë mirë janë këtu, ta zbatojmë dhe filloi zbatimi i rregullave të drejtshkrimit që në 1968 me konsultën e Prishtinës, Ali Hadri ndjeri, historian i shqyur, shkroi atë një artikull programatik të rilindja, një komb i vetëm një gjuhë letrare, dhe filloi zbatimi i kësaj gjuhe, pastaj u bë kongres i drejtshkrimit dhe mbas kongresit drejtshkrimit, siç u kujtohet me gjithë që ka qenë ri atëherë, u bë botimi i librit të rregullave të drejtshkrimit të gjuhës shqipe, sipas orientimeve të kongresit dhe të konsultës dhe fjalori drejtshkrimor. Dhe në vitin 1974 ka pas edhe një vendim të Këshillit të Ministrave, si i thon tash me shkurtesë VKM. Në atë VKM, pavarësisht se kryeministri s'është më ai që ka qenë, ligji VKM-ja nuk është shfuqizuar. Thotë të zbatohet drejtshkrimi njësuar në të gjithë praktikën shkrimore dhe botuese të Shqipërisë, të Republikës, siç quhej atëherë Socialiste e Shqipërisë. Republika nuk quhet më socialiste, por është një shtet më vete dhe detyra e çdo shteti është që gjuhën standarde të zbatojë. Problemi është që është treguar gjithë shoqëria shqiptare e padisiplinuar dhe shteti në krye të kësaj shoqërie gjithashtu është treguar i padisiplinuar. Domethënë, ka lënë që kushdo e për çfarë do të shkruajë sido. Të shkruar sido mund të lejohet kur njeriu i shkruan një lënë letër në një hotel që erdha nuk të gjeta. Ai thotë erdha nuk të gjeta, a erdha nuk të gjeç është puna e tij. Por mirë është edhe ai ta shkroi erdha dhe nuk ju gjeta. Nuk e shkroi kështu, është shumë personale dhe është mjan. Por kur është puna që flet shteti, domethënë kushtetuta e Republikës, ligjet e Republikës, kodi penal, kodi civil, të gjithë botë tekstet universitare, tekstet për shkollën e mesme, tekstet që nga abetaria e deri në shkollën e lartë, ajo që ka stemën e Republikës së Shqipërisë duhet të jenë të kontrolluara jo vetëm nga përmbajtja se çfarë ka, në kuptimin e mirë të fjalës, pra a shkruaj mirë, ka redaktorin, ka recensuesit, thon kjo fjalë dhe ajo fjalë. Pas këtij procesi, gjithmonë në çdo vend të qytetëruar ka një proces ja shumë i thjeshtë. Është kalimi në përkujdesjen gjuhësore, quhet korektura letrare, pra ta korrektoj me një fjalë të huaj, ta ndreqim, që do të thotë, në qoftë se e ka bërë plani, korrektori letrar nuk ja prish fjalën plani, po e shkruan plani. Në këtë pikë unë bashkë me kolegët e mi, që janë edhe më të vjetër disa, që po plaken duke ankuar, pse nuk i dalim zot gjuhës edhe më mirë, edhe aq sa duhet, e kemi si breng në zemër që atë që kemi mundësi ta bëjmë, nuk po e bëjmë. Nuk është puna për të shtuar sasinë e tholave që duhen për botimin e një libri. Me ato tholla që duhen për botimin e tij, brenda tyre duhet gjetur edhe pagesa shumë e thjeshtë, shumë e lehtë që i takon atij që bën përkujdesjen gjuhësore, pra që interesohet që gjërat më të thjeshta, duhet mjekësi apo mjekësi. Rregullat e drejtshkrimit kanë para shikuar që shkruhet mjekësi. Atëherë mjekësi, mjekësore ti do shkruhet me. Tani kjo është edhe një gjëra tjera, tradhëtar apo tradhëtar, tregëti apo tregëti. Shpeshherë edhe në ditët tona lexoni që shkruhet me ë, një kohë që tani është mësuar edhe fëmijët e shkollës fillore kanë kuptuar që shkruhet tregëtar pa ë, edhe tradhëtar pa ë, dhe i tregtuar e tregtim pa ë. Pra, këso gabime që nuk duhet bëhen, ose apostrofi vjet aty ku nuk duhet dhe hiqet aty ku duhet. Lexojmë vazhdimisht që ta marrësh dhe ma more janë ta dhe ma që shkruen gjithmonë pa apostrof. Këtë e kam mësuar edhe Martina ime që është në shkollën fillore, mbesa ime. Dhe nuk e kanë mësuar akoma redaktor, korrektor, botues dhe drejtues të televizioneve, të i po i përmend këto sepse këto janë në ballin e enormes. Në qoftë se dikush e shikon të shkruar t apostrof a marrësh, ai do të thotë kështu që janë ka norma, se ai nuk merret me punë gjuhë. Dhe shumica e shqiptarëve nuk i din mirë punën e gjuhës, si din se si kanë mjeshtri. Ai që i ka mjeshtri ose që hyn në këtë fushë ku mjeshtri do ta shikojnë, do ta di se edhe për një presje është vendi për të kritikuar. Vitet e tranzicionit ishin dramatike edhe për gjuhën shqipe.
Lëvizjet demografike të popullsisë në drejtime të ndryshme, qoftë brenda kufijve të Shqipërisë, ashtu edhe jashtë tyre, sollën një çeku i libër në jetën e shoqërisë shqiptare. Ishte një shkapërderdhje e përgjithshme e realitetit tonë në të gjithë sektorët e jetës, në ekonomi, në shkencë, mbrojtje, art, kulturë, sport e të tjerë. Në këto rrethana të bazakonta, nuk mund të qëndronte jashtë edhe gjuha shqipe. Ajo do të mbante mbi kurrizë të saj sjellje dhe ndryshime të reja. Një shoqëri e tërë si ajo shqiptare, dikur e mbyllur brenda kufive të saj hermetik, me hapjen drejt botës perëndimore, do të përjetojë gjatë tranzicionit drama dhe një kalvar ngjarjesh mbushur me të papritura të papara. Realiteti gjuhësor, i folur dhe i shkruar në këtë truall, nuk mund të qëndronte indiferent dhe i veçuar, jashtë kësaj tronditje të madhe. Janë bërë dy mëkate, një mëkat shumë vjeçar, që ishte hequr gjuha shqipe nga shkolla e mesme dhe mendoje se unë mbaronës studiuari në shkollën nëndëvjeçare. Kjo tregoj që nuk është e vërtet, nxënësit vinë nga hapësirat ndryshme, sidomos pas shndrimeve demografike që kanë ardhë shumë nga krahinat ndryshme, janë në Tiranë, janë në Durrës, në qytetet mëdha, ka një përzierje që nuk mund të mos sjell edhe bykëkasht në kuptimin e zbatimit normës, kështu që është domosdoshme që edhe në shkollën e mesme të ketë një tani është rikthyer lënda e gjuhës shqipe me tekste të ndryshme bashkë me letërsinë ose edhe veç pjesa e gjuhës ka një përmirësim, por nuk ka shkuar puna deri aty ku duhet. Dhe vitet e fundit disa universitete me kërkesën e me trysninë e ne gjuhëtarëve që kemi kërkuar që të vendoset edhe në universitet, shpaku një lëndë, një semestr, kulturë, gjuhë shqipe, drejtshkrim në universitete, e kanë zbatuar këtë dhe kjo e sjell një farë përmirësimi. Dhe në të zoti që në përmjet shkollës mesme, në përmjet universitetit derisa të përmirësohet gjendja, pra me këto kurse, dhe mbi gjitha me kujdesin e përgjithshëm në mënyrë të veçantë të institucioneve që japin model të folurin, ku janë televizionet në radhë parë, Kuvendi i Shqipërisë, institucionet ku flitet edhe mbahen fjalime, spektaklet e tjera, në qofë se nuk ka, unë vëre me shqetësim që ka shumë kujdes për pamjen e jashtme dhe kjo është gjë e mirë, por ka shumë pak kujdes për të shkruar. Një fjalë shkreta është atje, kush e ka ideuar këtë, dhe thotë, njëri shkruan ide A, tjetëri shkruan ideja. Vetëm një, ajo që bën çudira shqiptare, është një Alma Qupi, vetëm ajo e shkruan mirë. Ideja, thot kush e ka pra, dhe të gjithë tjerët ideja, po ja kështu e kanë anglezët. Anglezi e shkruan ideja, po e lexon idea, dhe është një tjetër gjë dhe nuk kemi punë me këtë. Pra, bindja se gjuha shqipe ka problemet e veta, të cilat duhet të zgjidhë me mjetet e veta, në mënyrën e vet, me dinjitetin e kombit vet, pavarësisht se mund të jenë të afërta nga origjina. Mund të jenë edhe fjalë të huaja, ne i kemi marrë si fjalë të huaja, po i kemi shqiptarizuar. Dhe një fjalë që ka hyrë nga latinishtja, nuk do merret sot si kanë shqiptuar latinit. Lëvroj vjen nga labor, laboris, laborare, ne themi lëvroj, lëroj. Do me thënë, këto fjalë të huaja rrinë sa rrinë në formën e tyre, pastaj vine i përshtate natyrës shqipes. Dhe kjo do të ndodhë, në qofë se do të ketë etni shqiptare, kom shqiptar gjallë edhe në vitet që vinë, duhet metet e gjallë edhe ndjenja që fjalin e huaj në pamundësi për ta kthyer mbrapa, ta përtypim, ta kthejmë në natyrën e shqipes, ta shqiptarizojmë. Duke e dëgjuar profesor Gjovalinin tek flet me kaq merak për gjuhën, ndjejmë shqetësimin e tij për ta pasur të bukur e të pastër gjuhën tonë të lashtë shqipe. Është ky merak prej shkencëtari, i profesorit të gjuhës, që nuk e le të qetë atë për asnjë moment, sepse dashurinë për të e ka pikë të dobët. Dhe pikërisht këtu, ai nuk fal dhe lufton me të gjitha mundësitë për ta mbrojtur sa më fort atë. Libri i tij më i fundit me titull Urgjenca gjuhësore është një këmban alarmi që duhet të zgjoj të gjithë shqip folësit nga do që janë, shtetarët dhe të diturit, profesionistët dhe të interesuarit,
cili ndo që flet gjuhën shqipe. Të gjithë të përpiqen dhe të punojnë për ta mbajtur gjallatë. Jo më kot, ky titull është kaq alarmues dhe i nevojshëm, sepse gjithë secili ka në vetvete aq mundësi për ta shpëtuar dhe shëruar gjuhën. Jo vetëm të shkruar, por edhe të folur. Për t'ja zgjatur jetën asaj, ashtu siç bën të parët tanë që sakrifikuan aq shumë për të. Është një shqetësim i imi në këtë libër, si edhe në një radio që unë kam me emisionet jo të përditshme, po të her pashershme, po me këtë titull, Urgjenca Gjuhësore, kam pas synimin që t'ja kujtoj të gjithë shqiptarve, ata që na drejtojnë dhe që janë lartë, edhe ne që jemi më poshtë në detyrat ndryshme, gjithkush bën punën e vetë, që përsa i përket gjuhës duhet jemi të gjithë njësoj. Pra ta kemi të mbledhim mendin okë, si thot populli, që sa kohë që jemi shqiptarë, jemi në Shqipëri, me ato mjete që kemi, kush ka mundësira që boton me luks, leta kujdes t'i botoj libet luksos për t'i shkruaj mirë. Ai që ka më pak mundësi, kudo që është, kujdesi për gjuhën do t'jetë. Pra, dhe ideja e urgjencës është edhe në emërues përbashkët me shqetësimin e kombëve. Besoj se ata që duan të bëjnë shëmthamajnë, leta bëjnë, çdo të diel, biletani kanë filluar edhe çdo të shtun, te Rai Uno, te emisioni i parë, te kanali i parë i radio televizionit italian, tek emisioni Matina in Familia që kanë, thrasi një profesor, profesor Sabatinin, i cili ka pikrisht problemin e gabimeve dhe ata e quajnë pronto soccorso linguistico, që do të ishte një farë mënyrë ajo që kam thënë unë, pra urgjenca gjuhësore. Kanë çdo vend i vet, çdo vend me tradita të mira, shkrimore, botuese, kulturore, ka shqetësimet e veta në rrjedhat që merr gjuha. Dhe kur shqetësohen italianët, kur shqetësohen francezët, dhe me këtë do ta mbyll, francezët kanë një revistë që quhet Défense organisée de la langue française, që do të ishte shqip mbrojtja e organizuar e gjuhës franke. Dhe në atë revistë çdo muaj ka edhe artikuj, syfëzat artikujve, kontre le franglais, kunder franglishtes, do me thënë kunder fjalve të huaja që hynë nga anglishtja dhe nuk i bëjnë mirë franglishtes. Pra kur Franca e madhe, me atë kulturë tradicionale, me atë gjuhë të përpunuar, shqetsohet për fjalët e huaja, kur edhe Italia kështu, kur edhe gjithë popujt rreth e rrotull përpiqen me sa munden të mbrojnë gjuhën e vetë, po ne pse duhet jemi kaq të pakujdesur, kaq të shturur, më mirë të themi. Pra, na bën mirë të gjithëve që ta kujtojmë këtë titull libri që është Urgjenca Gjuhësore, le të jetë si fantazme Hamletit, me që je aktor dhe regjisor i njohur, që erdhi, tha, erdha të ta kujtoj, të ta mprej kujtesën që të mpi, po thua, kam dashur që t'ja kujtoj të gjithë shqiptarve, edhe atyre që punojnë mirë, që të vazhdojnë ashtu, dhe sidomos atyre që nuk e lodhin fare mendjen se duke folur me gabime, duke folur me shtrembrime, duke folur me mënyra të thënë të pamira, përveç se edhe me fjalët huaja, i bën një dëm të jashtëzakonshëm gjuhës shqipe. Gjuha është e të gjithëve, prandaj duhet të ruhet e të zhvillohet prej të gjithëve. Ajo është kultur që mësohet dhe edukohet. Për të punojnë me pasion dhe këmëngulje për t'u falenderuar gjuhëtarët tanë, njeri prej të cilve është edhe profesori nderuar e i palodhur, Gjovalin Shkurtaj.